Parku i Krastës në Elbasan po shkatrohet nga dita në ditë. Prerjet masive të pemve rrezikojnë ekzistencën e tij. Kodër Krasa në qytetin e Elbasanit, si është një ndryshe, mushkëria e këtij qyteti është duke u shpëzuar me ritme të shpejta. Kjo si pasojë e vetë natyrës, por dhe keq menaxhimit që ka bërë pushteti lokal. Prerja e pyjeve ka dalë jashtë kontrollit. Drejtori i shërbimit pyjor, Shpëtim Culhaj, thotë se vitet e fundit dëmi që i është shkaktuar kësaj zone është i madh. Aktualisht këtë sezonin e fundit janë diku te 300 pisha. Në total? Në total duke llogaritur te në 5 vjeçarin e fundit janë diku te 2500 pisha. Ai tregon se drejtoria e pyjores e ka gati një plan për rivitalizimin e zonës. Aktualisht ne i kemi evidentuar të gjitha pisha që janë rrëzuar në faktore të më sërrik. Edhe këto lisht ne kemi bërë disa pozime promovuse, dikute para ca ditë është dikute 500 fidan pishe. Dërët sa kemi planifikuar fond që për këtë vit, ne të mjellim dikute 25.000 pisha në kodë krasë, me qëllim zëvendësimin e tyre pishave që rrëzohen dhe dëmtohen. Në të gjithë hapsirën prej 300 hektarësh, janë në dhjetra trungje të prera. Në këtë zonë, makina të tonazheve të rënda, kryen aktivitet topalishëm përsa i përket shfryzimit apo prerjes masive të kësaj pishe, e cila, në fakt, duket qartë se pas krave të mi, nuk ekziston më në këtë zonë, e cila duket se është shpëzuar totalisht si pasoj e keq menaxhimit. Edhe pse prej vitesh është kthyer në shqetësim, institucionet përkatëse nuk kanë arritur ta shmangin shkatrimin e pyjeve.